Rezova një histori të mirë. Një djali i kishte vjedh babës pare. Duhet që të farrafshë me brejt pak se është me interesë. Se për me kalëzu gjunajnë duhet me ka trem, duhet me ka në pak, është një farë sfide gjunajnë. Ja ka vjedh babës paret, një mi, ka historia është në Egjiptit, ta shku me ato paret e gjunajnë. Edhe shku, i ka marrë paret, i ka kryjt dhe punë, u dalë lajmi me vjedhës, me vjedhë i familja, ka diskutu gjerë gjatë më abetin e pareve, po kërë, e u shku një ditë me ngu gjumon të hoxha, edhe hoxha ka spjegu e manetin, e ka spjegu rrenen, e ka spjegu tratine, i ka hapë t'i krejt, një ka një, deri në fund, jetë pa teksta. Shkon hoxha, së dhëtë hoxha vendi, a zotit së përblef, po bra me kam një hatë madhe, kom vjetë babën për atë ditë, e farë për binda, po dash kam i këthy. Po i kom hargju. Hoxha i me që më thotë shka punë, me ora është kur tumë, se student. Kur ti bëjsh paret, meri paret, shka të baba, unë gjënë dy gojtë, thuj babë, unë i kom vjetë paret, që? Më në burë, a din që i thujnë soj, soj thujnë më bëthvashu. Se nuk e letë. Edhe ka punu një muj, dy muj, i ka grumbullu paret, i ka marrë paret, i ka shti në zarf, u shku një ditë e ka rukur, u kom pak ma i qetë, ma happy baba. Edhe ka thonë baba, bëm e qetë punën së të një pare, ha, pëse e ke qetë hajina, thonë e kom qetë. Kushe kështë jetë? Ka thonë unë. Ka thonë jem shku të huzë, ja kom u qështu, qështu. One, më isha mësë me të kazu, u ditë shë mrena. Që kjo tema ma herët që thëmë, ti mush më smjallon kur babës pare, a mërëna gjithë ka me të brejtë. Që kjo është problemi kur ti e qetë problematikën, bërë faqosh edhe e qetë së në shpirtin. Thëtë për që di, u që baba jenë, u më ka ka për qafe, kur njët vetë nuk u më ka qafë më shumë, babi me që më kjo. I ka marrë ato pare, ka thonë këtu e në tuatë, veç që e boj këtë zimë shumë me kalëzumë.